Lashë është fushë e fështirë, ekipi i fortë, ndodhën të që ndodhën që ju patë, largomi pa 3 pikë, po do më nëmi të rimarin vetën dhe në ngrimi. Ekipi tjera që ju ndjekin janë futë në vëllë të një për... 8 pikë kanë që ndjekë, 8 pikë në sotë, ata kanë, ata dinë ato vëtë planit të tyre, ne kemi pikësunime tona, do vazhdojmë edhe të qetë, po dhe duke nëzirë të metat tona. Rezerva për gjykime dhe amenonis, të kështë e jepë sot që është blokoj së fitën në dikoj? Para, neshën e parë, thashtë në konferencë tjetër, neshën e parë këmë mëndu që një penalti nuk vendosë, po jashtë e sot e vendosi. Gjera tjera, ka ku shmerët, zdo të mere më lbitat, edhe kur fitoj pas, kur asë kur o masë. Gjithë si, kjo është realiteti. Profesor, më ndoni se humbja e Kukësit e përgjumë i Partizanin? Jo, asë pak. Lojtarët luten maksimumin, ashtu si që reloja, erë situata atilë që u vështirësu për të fitua, për të marrë, për të paktën, për marrë një pikë, me gjithë gabimet tona, i kemi bërësu kundështarët, edhe ku jemi para, po kemi qenë me një tëtë pikë, me gjithë atë, ndë shikojmë diçka tjetër, javën tjetër. Pjesën e parë nuk e goditë asë një portë në Bërstimës, në mendoni se... Po, nuk e goditëm sepse... Nuk e... Aktivizimi me nësas, ndoshta? Aktivizimi me nësas, erdi, sepse dham diçka tjetër, dham... Nuk është mesazh që goditë vetëm portën e Partizanit, janë shumë në shumë element, edhe të Lushi, po edhe tjertë, pa të mangësi, sepse nesha u shkurtu, nesha u përgjusmu, mas penaltist nuk lutë me futbol. Shqy që besoj se e vëpatë dhe nuk kemi të themi të është në detajet vogla. Po vendosin kërë në gjatë kupan Rejmi dhe Idrizen, është një zjedhe juve për dhe asurë? Gjitha në zjedhe të mija. Gjitha në zjedhe të mija. Eksperimentum, dhe i dyku shkoj okej, me gjitha të thash, mas penaltis, o bëllë nesha shumë e fështirë. Mund të vërshësot kampionati nga tani dhe në vazhdim? Nuk parashikoj dot, vëllën parashikoj. Kishtë mundësin që të kryoni një distancë, ndoshta që mund të ju kryoni një komoditet më të madhë? Prapë jemi komoditet, nesha kampionati së marron këtu, edhe së kur të fiton, më zdo marron të këtu.